të dashur qytetar të Shkodrës, të dashur qytetar të globit, mendoj që ka ardhur momenti që se cilin ka ne, kanë nxjerrë konkluzionet e veta, duke lexuar, duke komunikuar virtualisht me njerëzit tanë dhe duke studiuar çfarë po ndodh në botë, se cili ka mendimet e veta, ajo që ne duhet të bëjmë, duhet të shpëtojmë jetët tona me të ndënjurën në shtëpi. Duke thënë kështu, e mendoj që është ndoshta edhe për temperamentin e shkodranit, disi vështirë, pasi ne kemi nevojë të dalim, të dëfrejmë, kemi nevojë të komunikojmë me njëri tjetër, kemi nevojë të ushqejmë fëmijët tanë. E di që janë shumë dhe vështirësitë ekonomike, ato që ndoshta na detyrojnë që të dalim nga shtëpia. Po unë e di që shqiptari di të sakrifikojë. Dhe ky është momenti që ne duhet të sakrifikojmë për njëri tjetrin, për familjet tona, për prindrit tanë, për miqtë tanë. Dhe është era parë që duhet të mendojmë globalisht. Vetëm duke menduar globalisht, do shpëtojmë planetin tonë. Po mbi të gjitha, do ta shpëtojmë me gestin tonë që duhet bëjmë të qëndrojmë në shtëpi, të mos komunikojmë, të qëndrojmë sa më lart me njëri tjetrin, që t'i ndërpresim zinxhirin e pandemisë. Ju lutem, rini në shtëpi dhe mundoheni të shpëtoni jetën e gjithë globit. Përshëndetje Shqipëri, por mbi gjitha përshëndetje Shkodra jeme. Unë kam vetëm një mesazh të shkurtër për gjithë ju, dhe është le të qëndrojmë në shtëpi. Le të qëndrojmë akoma të izoluar edhe për pak, le të durojmë edhe pak, sepse kemi nevojnë të momente të ndihmojmë gjithë njerëzimin, ashtu si që tha edhe Hinba më përpara. Është e rëndësishme në të momente të mos tregohemi egoist. Edhe le ta mendojmë që është mënyra më e thjeshtë për të ndihmuar globin, njerëzimin, është duke qëndruar në shtëpi. Është hera parë që na është kërkuar diçka kaq të thjeshtë për të bërë diçka kaq të madhe për njerëzimin. Le të tregohemi të duruar edhe për pak ditë. Le të durojmë edhe pak, le të tregohemi që mund ta bëjmë këtë, që të ndihmojmë njëri tjetrin. Nëse ne jemi të fortë sepse jemi të rinj, të paktën le të mendojmë për prindërit tanë, le të mendojmë për mbesat dhe nipat tanë, le të mendojmë për njerëzit më të dobët në këtë moment. Kështu që le të bëhemi gjithë bashkë, jo me vërtet, duke qëndruar larg, dhe le të ndihmojmë njerëzimin këto momente. Shkodër, unë jam me ju, më zipres të kthehem dhe të takoj gjithë se cilin, por mund bëhet vetëm kur ne të qëndrojmë në shtëpi dhe të kemi kujdes. E dashur Inva, e dashur Elhajda, ju e dini Shkodër Locja ju do shumë, dhe e gjithë Shqiptaria është krenar me ju. Faleminderit nga zemër. Faleminderit. Inva, edhe shpresoj që Shkodra mos preket, se e dum dhe ne shumë fort. Absolutisht. Faleminderit.